23 vjeçarja Sikela Përroj është një nga viktimat e aksidentit të frikshëm të ndodhur mbrëmë në Tiranë. Një makinë që drejtohej nga një i ri humbi kontrollin në mbikalimin e Saukut dhe përfundoi në autostradë. 23 vjeçarja ishte nga fshati Shalës i Cerrikut, ndërsa kishte mbaruar studimet në degën e gazetarisë. Raportohet se ajo jetonte e vetme në Tiranë, ndërsa familjen e kishte jashtë vendit. Bashkë me të humbën jetën edhe Eriselda Abedini, 22 vjeçë, banuese në Tiranë dhe shoferi 20 vjeç Klevis Ruçaj, banues në Fierë. Ky fundit dyshohet se drejtonte Audin Q8 me shpejtësi mbi 260 km në orë. Ka aksidenti frikshëm humbën jetën shoferi 20 vjeç, Eriselda Abedini 22 vjeçë dhe Sikela Përroj 23 vjeçë, të dyja banuese në Tiranë, ndërsa u plagosën dy persona të tjerë që udhëtonin në mjetin që i ra përsipër Audi. Nga kyrja e vendit të ngjarjes nga grupi hetimor, në rrugën që ka përshkruar 20 vjeçari që vinte nga Unaza Lindore pra nga Farka drejt rreth rrotullimit të Tegut, duket që nuk ka shenja të frenimit të fortë.